Buci. Amen. Kushko na ishë seksi në takim se... Mirë Albina, po na eksitove dhe ne shoqeve. Mirë unë që... Shala, ma, shala. A i pëlqeu Albinës? Ha? A i pëlqeu Albinës? Se dis, ma ka fan. Mas, rëndësi ka të ka pëlqy ty ajo. Po, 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 po. Zish me flokë në përfytyr, në përgjona. Bravo, regulloj cikleta. O, Zot, po qishtë ai takim? Ha, pëse së përqeve të takim? Po qishtë në ato skena, ato përqeve takim ato skena aq hot. Pas ka po normal, e normal që më përqeo. Më vjen kej se... A u eksitu Albina, se u eksitu në dhe në tjere të aty në studio. Shëdy, shëdy. A, nuk e ditë. U eksitu veti, do me tha. I qi. Ku filovi ndjesia? Kështu nga poshtë lartë. Ku? Në gjunjt apo... Nga thëmbra, nga thëmbra. E shkoj diri të kjo qimi, ja këtu. O, të rujt zotit, amin. Ama se mos në kesh kuptojnë, kam halë, pastaj. E di që kam vuret e ty, që ku të pëlqen një gjem me gjithmonë, kjo vrima të theksohet shumë. Really? Qa të pëlqen ty, buqe?